këtu startuemi domethënë një lexim tekstit parafërsisht edhe nisni te salla e qirimit të don. Se më këta të ulejmë që të kosë për të apshin për parësit, dhe që është puna t'i në? Që tash që e kësha marrë një denimën që të rreth, sani që e urej mas shumë t'i denimën, ati t'i dhonga aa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 
Qaj të po mamë shoti, qaj të po, kam që qaj të po. Ty pjek buk, ty frirëm, qa ka të po. Më si provizat të kaj. Ja, e do, përse e mirë. Absolutisht pa e kthye as në shaka, po as në pjesë serioze, është realisht është një aktor i lindur për humor. Është emocionuese për arsye se gjithë ky publik që ka ardhur për në Napa, domethënë ky publik i cili çdo javë vjen për Napa dhe shumë na don, një familje do të më dalë atje me kohë. Shiçeni, nervoz bona shumë, po më para gjinimit stresi na kop dhe më e kreje. Stres Marina, Shafia, shko njeri ma të mirë, gru ma e mirë, ma punëtore, ma zoja, ma shmanuat, po i kom rohi i shone, po i qa me bërë.